opozita e sotshme e Zotit Kurti është e prirur që t'ia kthejë atij me të njëjtën monedhë apo është e prirur ta mbështesi në vendimet që ai do të marrë? Ne jem deklaruar qartë, ne e mbështesim Zotin Kurti në temat politikës së jashtme, në prioritetet e politikës së jashtme dhe në dialog. Kjo nuk do të thotë që mbështesim çdo gjë që ka të arrin Zoti Kurti, por parimisht e kam shtetën tonë, ne në kuvend të Kosovës, as nuk do të ndezmi flak, as nuk do të hedhmi tym, as nuk do të jemi fizikisht brutal dhe njëni tjetrit, për një çështje e cila është në interes të përbashkët. Ne kemi arrit një mirëkuptim me gjithë deputetët e shumicës, të vetëvendosjes, falë dhe një punët shkëllqyshme që ka bërë Zoti Vlau Kuniusa si kryetari i kuvendit, që është ka vetëvendosja, dhe ne si kryesi i kuvendit, kemi iniciuar një rezolut për ta mbështetë Ukrainën kundër Rusisë. Natyrisht ne nuk mund të jemi tash të përçar kundër Serbisë, do të jemi për Kosovën kundër Serbisë, por varet prej asaj se sa seriozisht e ka Zoti Kurti. Deri më tash unë nuk kam pa platformë për dialog. Dhe nuk e tham se jemi në opozitë, po nuk ka dokument strategjik se çka do duhet të negocohet dhe çka nuk do duhet të negocohet. Për më shumë ka gabime. Po ndoj që mund tjetë metafore kohës të Zotit Kurti, politik të jashme edhe në dialog. Në një kohë kur gjithë media ndërkombëtare shkruanin që Rusia do ta sulmon Ukrainën, në vend se të kërkon njohje të ndërsjellë dhe marrveshje për njohje të ndërsjellë dhe vendosi të marrëdhënie diplomatike, Zoti Kurti kërkon pak të mos sulmit në mes të Serbisë dhe Kosovës, që mu ma kujton të atë paktin e famshëm. Ribbentrop-Molotov. Sakt. Këtë e fatë shumë bukur. Edhe kështu ka vlerësu, kështu jam deklaruar për mediat tona. Nuk e besojshat që mund të ketë dikush një fusnot historike, banale, të kotë, jashtë kohore, dhe të cilët si jashtë toksor me propozu një marveshët të mos sulmit Kosovë-Serbi, kur presidenti Biden dërgon letër çdo herë për përvjetorët e pavarësisë dhe për përvjetorët e pavarësisë së Serbisë. Trump letër që thot dialogu duhet të fokusohet, të përqendrohet tek njohja ndërsjellë. A delegacioni i Qeverisë së Republikës së Kosovës, Zoti Kurti dhe ekipi i tij propozojnë një gjë që është totalisht ahistorike, anakronike.